Çka është muaj i rinis? Kush është organizator? Cili ka qenë qëllimi i organizimit të këtij aktiviteti? Sa të rinë morën pjesë në të? Çka mendoj unë ndaj kësaj teme është vetë fakti që ka ardhur deri në këtë pikë që më mbajt një protestë për vetëdijen e meshkujve dhe për vetëdijen e familjeve që nuk shkon të ankohen vetëm vajza. Këtë vit jam rikthyer në formatin e zakonshëm të organizimit të këtij muajit dhe në bashkëpunim me komunat, me organizatat donatore, me organizatat e ndryshme rinore, me të rinjtë ndryshëm kemi organizuar muajin e rinis. Më së pari, sendi kryesor që kom gjithë me bo, si loj potion bottle, që me e të regu mbajtjen e një loj lango, a i lango me qenë dëmë tanë uj i kriposën i detit.